Ti dhe këtu, po i them unë. Unë jam po, ti thu jo, mos e hapni këto muhabete. Unë ka si them po që reagon ti jo, më priti çik, që mor ca kohën, tiki. E pas që desha më u përgatit, që që të më thotë, mi ta mor Lorna me vetë. Mi ta mor Lorna të cepjat e lartë. Edhe i them Lornës. Një të tre kote. Jo, i them, qa ke bo, ke nejtë gjume, e di që rrezikohesh, e di ajo, po si ke bo këtë punë, pse ti kështu e, e ti që jetu një të kot, po qa të bëj, po s'di qa të bosh, ke për dalë, edhe mundet, më tha, edhe mundet, iku, do të thënë ja thash mesazhin, e pas që ajo po mërunte, tu, e më së ke vjetër, e thash që mos të mvi, që mos të mvi të më kapi, thash unë Lornës, hajde me mu. Të dhoma. E ke pa, bro, që ishe tu. Okej. Të dhoma, edhe shifsha të me bisë syni, që po bo. Edhe ishte gati, po niste. Ta mo këtë me vetë, unë. Lorna se kapi që ideja që hajde, por shkem dhomë. Edhe më tha mu, hajde ulimi këtu te krevati jot, më tha mu. Jo, jo, thash, unë do ulim te krevati jot, se kishte më shumë njerëz aty te krevati saj, si ishte sabi, si ishte gjëja më Intensive. intensive. Sa jam ul aty, ajo shfaqet në derë. Jam peshq o vlla. Pa. U jam peshq. Një të më fut mrena, në derë, dhe një të më ul mu përballë. Tani të kam këtu, tha, s'ke ku ikën. Po, Shumë mirë. po pra thash unë se pra, ne kom marrë.